Xhaxhai, që masakroi nipin e tij 33 vjeçar duke lënë të vdekur si pasojë goditjeve me thik, ka shfaqur shenja pendese kur u mor në pyetje për krimin nga hetuesit në komisariatin e policisë së Shkodrës. Nuk doja ta vrisja, por isha shumë i acaruar me të. Mësohet të ketë thënë ai përpara oficerëve të policisë gjyqësore, ndërsa mësohet se 62 vjeçari në momentin e konfliktit kishte konsumuar edhe alkol. Zanafilla e konfliktit mes Xhaxhait dhe viktimës Mirsad Kuçi mendohet të ketë nisur 4 vite më parë për oborrin e përbashkët të shtëpisë ku ata jetonin. Viktima dhe autori ndanin të njëjtin kulm e oborr, por kishin hyrje të ndara, ku 33 vjeçari i cili punonte në sigurimin e transportit të parave të bankave jetonte me familjen e tij, bashortën dhe dy fëmijët. Të shtunën pasdite, konflikti mes tyre nisi me fjalë për të agravuar deri në përdorimin e armës së ftoftë, thik, ku Xhaxhai qelloi nipin fillimisht në zemër e më pas edhe në këmbë. Plaga në zemër ka qenë fatale, pasi shkaktoi të riut, humbje të madhe gjaku dhe përpasoja i ndroi jetë rrugës për në spitalin rajonal të Shkodrës.